Prokuroria ka nisur verifikimet në lidhje me pasurinë e Alda Klosit, zyrtares së lartë, e cila ra prej e vjedhjes nga pastruesia e saj. Nga të dhënat e kadastrës, rezulton se Klosi është pronare ose bashkëpronare e 7 pasurive të paluajtshme në Tiranë dhe Shëngjin. Klosi rezulton pronare 2 apartamenteve në Shëngjin me si përfaqe 94 metër katror dhe 42 metër katror, ku si pas të dhënave, është bërë pronare e pasurive për mes kontratave të dhurimit. Nuk dihet se kush dhe në çfarë rrethanash 2 apartamentet i janë dhuruar Klosit. Gjithashtu ajo është bashkëpronare e 3 apartamenteve në Tiranë me si përfaqe 47 metër katror, 54 metër katror në Tiranë. Nga të dhënat e kadastrës, Klosi rezulton bashkëpronare edhe 2 si përfaqeve trualli në Tiranë, 216 metër katror dhe 160 metër katror. Ajo po ashtu ka në pronësi dhe një furistrat tip Toyota RAV4 e vitit 2013.